Përshëndetje, përshëndetje, ku jemi këtu me parashikimin e datës 1 prill të 2025-ës. Një muaj të mbarë, të begatë në çdo aspekt. Edhe pse është si ditë e, që i ka ngelur ditë e gënjeshtave, por është ditë e vërtetë, është ditë e së vërtetës dhe e gjërave të mëdha që do ndodhin. Tani fillojnë ndikimet, Tani fillojnë çështjet e punës, të karrierës dhe të ndryshimeve. Kemi një ndikim shumë të madh për sa i përket pikërisht kësaj fillim jave, se fillim jave që quhet akoma, edhe ditë e martë nuk është se ka një diçka domethënë që mund të themi në lidhje me një mijë arsye. Por kemi të bëjmë disa ndikime planetare sepse dielli në Dash, kemi Hënën në Dem, kemi Mërkurin në Peshk, kemi Afërditën në Peshk, kemi Marsin në Gaforre, kemi këtu ku duhet pasur kujdes, kemi Saturnin në Peshk, pra po të shikoni tek Peshqit ka shumë ndikime dhe mundësi, por gjithashtu me Plutonin në Ujor, Neptunin në Dash dhe Saturni gjithashtu tek Peshqit që do të thotë disa çështje të rëndësishme marrin fund për një mijë arsye dhe duke pasur parasysh edhe ndikimet e tjera. Megjithatë, pikërisht duke parë që dhe çështjet që kanë të bëjnë për sa i përket datës 1 është disa kemi disa fenomene intensive astrologjike me Neptunin që futet në Dash për një periudhë 14 vjeçare, duke ndikuar në vizionet dhe aspiratat kolektive. Mërkuri kthehet në mënyrë retrograde tek Peshqit, duke sjellë paqartësi dhe komunikime. Aspektet e favorshme të Saturnit me Uranin ofrojnë baza të forta, ndërsa Marsi rrit vendosmërinë dhe veprimin së, meqenëse sa ndikon tek juve, ndikon jashtë mase, prandaj jini vigjilent sepse ndikimet që kanë të bëjnë pikërisht në këtë fillim muaj, por edhe shumë gjëra të tjera që do të diktojnë, do të ndikojnë. Por para se të fillojmë